cilësisë, Fifi bën veprimin e papritur ndaj granitit. Në daljen e fundit të tyre, duke ishte raporti mes Fifit dhe granitit nuk ishte njëjtë si brënda në shtëpinë e Big Brother. Për të ditur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo që u vure nga ndjekësit dhe fansat e shumë të dyshes, ishte një krisje mes tyre pasi gjatë gjithë spektaklit Fifi qëndroi shumë indiferente ndaj tij. Megjithatë, kur u pyet nga Arbana se si do të vazhdoj marrëdhënia jashtë, Fifi theksoi se Graniti do të mbetet një mik i saj. Por deri më tani dyshja nuk kanë publikuar asnjë foto bashkë, madje në Instagramin e saj që nga dalja, Fifi nuk ka ndarë asnjë story të Granitit, ndryshe nga ish futbolisti që shpesh herë ka mbështetur dhe kur ajo ishte brenda shtëpisë së Big Brother.